Flogert, a ke dëgjuar Erion Veliajn të shpalos në një program? Sepse ma asa kam dëgjuar unë Erion Veliajn, në fjalimet që mban, ato që farun kam pikasur më shumë është që Sali Berisha nuk del dot nga Rinasi, Ilir Meta Fuksi, Spiuni Dylekësh. Kjo të paktën është pothuaj se gjendet në çdo fjalim që ka mbajtur Erion Veliaj. Pak na sa e kemi ndjekur, ai sa e kemi dhënë drejt për drejt. Kan një mesazh politik. Po dakord, apo flas për program, për program. Pyetja ishte a ke dëgjuar program? Okej. Po pra po po. E para ka një mesazh politik. Partitë politike janë skuadrë dhe vendoset një qëndrim politik i cili duhet përsëritur patjetër kur dilet nëpër fjalime sepse luhet me perceptimin e opinionit publik. Po ta them si specialist komunikimi këtë. Sa i përket asaj që thatë ju po, para më pak se një muaj... Banorët e Pezës, për çfarë duhet tani të interesohen se çfarë ndodhi me Pezën? Para... Apo del apo nuk del dot nga Rina si Sali Berisha? Që t'jemi sinqert. Tani, Erion Veliaj është bërë i lodhshëm madje, duke dal në çdo takim, duke thënë kemi bërë kaq shkolla, kemi bërë këtë për Yselsin, kemi bërë kaq rrugë për fshatin, kemi bërë kaq. Çfarë do bëjmë? Jo çfarë kemi bërë, çfarë do bëjmë? Pra, kemi bërë këto, do hapim shumë shpejt dhe është në plan 2023-2025, kjo për fermerët, kjo për këtë teatri këtu, piramida aty, gjitha me radhë. Pra, ai dhe sa për dieni ka më pak se 3 javë që është prezantuar dhe platforma e Veliajt për 4 vitet e ardhshme. Ka qenë e gjitha, po duhet të rikthehemi aty regjistrimit se është e gjitha në PDF, po mund ju them vetëm kaq që shumë shpejt do jetë edhe në formate tjera që akoma Beloja nuk ka ndjerë sa i përket Veliajt. Jo, është programi, është në formate një pik, që. Një pik. Në formate që. Jo, un dit pak 16 pika. Programi mund të jetë në çfarë do lloj. Flogert. Programi mund të jetë në çfarë do lloj formati.